Përshëndetje, mirë se keni ardhur në Fandej edhe për këtë ditë, që I bie edhe për këtë javë se bashkë të qëndrojmë doni s'doni, si thënë të martë mërkur deri të premten në 2 orë e drekës. Në këtë ditë ku temperaturat nuk janë fare në favorin tonë, se ne të paktën dua kohën e mirë vetëm në fundjavë, gjatë javës dua një kohë akoma më të freskët, që s'mund të lëviz një çik dhe mos duket sikur po lëviz në Sahara dhe jo në Tiranë, si kundër po ndodh paktën ditët e fundit. Kështu që një përshëndetje ngrohtë për gjithë fan lover që edhe sot janë stacionuar para Tv Albania, duke shpresuar që keni kaluar një fundjavë shumë të këndshme pas çka se ka qenë e zhurmshme. Tani më do t'i fikni gjithë stresin që mund të keni akumuluar, se na mirëpret një 2 orë me muzikë shumë të mirë, me fakte interesante për shkak të Sean Paul, me fakte për miqtë tuaj të zemrës, me zbulime, me këngë nga më të luajturat, me cover song që do t'i sillim tani më saktë cover song do kemi një ndër këngët më të bukura të Shawn Mendes që është kjo e fundit fare. Do flasim për lidhjen e dashurisë që ka patur Britney Spears, të njohur aktor mediatike. Do flasim për një këngë që ka bashkuar Machine Gun Kelly, T.Y. Dolla $ign dhe Quavo, dhe madje në Paris I ka bashkuar këto tre çuna që nuk u merrte mendja kurrësi. Sikundër e thash, do flasim për disa trende të cilat janë jashtë modës tani, më dhe nëse ju I keni në garderobën tuaj këto rroba duhet t'i spostoni se t'ia falni dikujt. Sigurisht do të mund të flasim edhe për Sean Paul, do t'ju zbulojmë sot për Sean Paul shumë fakte, dhe ky është nga ato personazhe që nuk plaket kurrë, do t'ju zbulojmë shumë fakte interesante që do të bëjnë ta mendoni 2 herë Sean Paul edhe ta shikoni ndryshe. Sigurisht do të përmendim edhe ditëlindjet e gjithë atyre që festojnë ditën e sotme, por dhe për të kujtuar ditëlindjet që janë festuar përgjatë kësaj fundjavë, dhe sigurisht do të zbulojmë strishat sensuale në hyrje të Fandej edhe për këtë ditë. Për ta nisur javën mbar, mund na vizitoni në gjitha rrjetet tona sociale ku keni lajme për çfarë do lloj gjësh, mos për situatën aktuale. Në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin intv.al jeni më së miripritur. Nëse filloi dhe java, fillon edhe formatohet playlista ose lista e 10 këngëve më të mira shqiptare, kështu që votoni në intv.al/top 10 këngën tuaj të preferuar për ta bërë më vonë pjesë të Like Ship Top 10 chartit muzikor të javës. Do ndalem tek kënga e parë që është French Montana me Unforgettable dhe filluam. Gëzuar ditëlindjen të gjithë ato që nisin javën me festë në shtëpinë e tyre apo në rrethin e tyre të ngushtë familjar, qoftë shoqëror apo edhe partner që festojnë një përvjetor apo diçka të kësaj natyre. Kështu I përgëzojmë dhe urojmë në fillim javën, nisni javën me festë dhe si thonë gjithë gjyshet në mbar botën, si ta nisësh ditën ashtu përfundon, si ta nisësh javën ashtu përfundon. Që kujdesni që sot ta nisni mjaft mirë javën, kujdesuni që duroni dashuri mjaftueshëm tek gjithë njerëzit që pak ju mendoni që këto fundit e meritojnë. Për të kaluar pastaj për të përmendur gjithë ditëlindjet e mundshme që janë festuar përgjatë fundjavës, për flas për personazhe të famshëm, se për ironi të fatit, për vetë faktin që këto janë më të lakuar, më të dëgjuar, është më thjesht të marrësh vesh ditëlindjen e një X personazhi VIP sa ditëlindjen e njerëzve të thjeshtë të kësaj bote. Do të shkojmë tani tek Lionel Messi, I cili ka festuar 30 vjetorin ditën e shtunë, kështu që farantikët e futbollit apo të ekipeve pjesëmarrëse të Messit, kush e di sa e kanë uruar dhe menduar ditëlindjen e tij ditën e sotme. Solange Knowles është motra e Beyoncé, por vetëm si motra e kësaj fundi nuk ngjan, por shqyrtë dhe kokfortin dhe skandal që mund të ketë bërë Solange. Sot feston 31 vjetorin dhe unë ka festuar më saktë gjatë fundjavës së shtunë në 31 vjetorin. Dhe unë jam shumë kurioze në rast se Jay-Z e ka uruar apo ka marrë ndonjë këpucë kokës, si kundër ndodhi këtu sa vite më herët në ashensorin e famshëm ku plasi dhe sherri midis Solange dhe kunazit të saj. Ditën e diel është përkujtuar ditëlindja e George Michael, I cili u nda nga jeta në moshën 53 vjeçare, gjitha kjo ndodhi në dhjetor të 2016. Ndërsa në ditën e sotme feston ajo e vogla e mira e ëmbla, Ariana Grande, feston 24 vjetorin ditën e sotme, pa çka se nuk duket si e tillë. Urime për gjithë ato që festojnë sot, ne do të dalëm tek më e vogla e ditëlindjeve, Ariana Grande. Një ndër personazhe që janë gjithmonë in, me thënë drejtën, edhe bëjnë akoma hite dhe bashkëpunime të suksesshme dhe nuk kanë ndryshuar fare përveç flokëve që I ndronë, se njëri ka pa shumë volum, njëri rikthesa andej këtej. Po pse nuk njoftoni, nuk e marr vesh. Flasim për Sean Paul tani dhe parakalimin por me tekst do ta bëjmë për Sean Paul dhe për të ndarë disa fakte shumë interesante kundër këtij personazhi që është shumë interesant. Në fakt nuk di sa nga ju kanë googulluar dhe kanë zbuluar emrin e tij të vërtet, po Sean Paul na e pas kërka emrin Sean Paul Ryan Francis Henriquez. Do të thënë më shumë se kaq emra bashkë nuk mund t'i gjetë Sean Paul. Para se të merrej me muzikë, ka punuar si shef dhe punonjës në një bank. Për disa vite ka punuar edhe si DJ madje dhe ashtu ka nisur ajo dëshira e dashuria intensive për muzikën. Ka qenë për 13 vite me radhë kampion në sportin e polos. Është një fan I madh edhe I Snoop Dogg në të tjera dhe këtë e çuton dhe e thot kudo ku mundet.
Ka një origjinë goxha mikse, kjo e bë dhe më interesante personazh, ka rënë si portugeze, kineze edhe jamaikane. Ushqimi i preferuar janë pastat dhe prandaj ka vënë çik bark kohët e fundit. Babai i tij ka qenë sportist shumë i njohur, ndërsa ajo ka qenë piktore. Këtë talent të kësaj e ka marrë edhe vetë Sean Paul në madje ai shumë i talentuar dhe në aktrim, se ka marrë pjesë në disa filma dhe prodhime filmike. Mund të jetë artisti me më shumë bashkëpunime muzikore. Nofkat e tij janë Zion, Lion dhe King of Israel. Në gjithë me King i kanë këto nofkat. Jeta e tij private mbetet shumë diskrete, paqë sa është martuar në 2012 nëse nuk gaboj, me të dashurin e tij shumë vjeçare, emri i cilës është Jodie Stewart, e cila është gjithashtu një prezantuese shumë e njohur jamaikan. Në 2017 u bë për herë të parë babi. Dhe kjo që në automatikisht në lajme për pozitive që kemi dëgjuar, sa i takon jetës diskrete personale të Sean Paul. Ne do ta sillim tani, kam idenë publiku shqiptar gjithmonë është ushqyer muzikën e Sean Paul, po pak më shumë na e deshin zemra kush bashkëpunoj me Dua Lipa. Ne shohim tani. Goca me ju e kam. Në momentin që flasim, tani është verë, do me thonë dhe temperaturat janë o zot, edhe ti do të riformatosh garderobën, të shohësh çfarë rroba shke, çfarë nuk të duhen më, çfarë duhet hequr, çfarë duhet vësh, etj. Ja disa trende që për momentin janë jashtë mode, në rast se ti e vesh, e parë nuk është shumë komode për shkak të temperaturave, gjitha nuk e aq in dhe njerëzit nuk thonë, "Ua, sa bukur vishë është kjo." Për çfarë lloj trendesh dhe veshjesh bëhet fjalë, do ta zbulojmë bashkëngjitur edhe me foto. Së parja që duhet të largoni nga garderoba juaj është një fund i gjatë me pala korrenti, cilin e shohim edhe në foto. Është ky fundi i kësaj natyre, do ta visha, do ta shkelja një 10 herë një për shkak të gjatësisë, po është fundi tulipani i radhës në formë tulipani, i cili gjithashtu nuk është shumë i sugjeruar. Varset me perla janë të radhës që nuk janë për këtë periudhë, këpucë me tak dhe platformë. Dhe sigurisht fundit fare janë çantat e lëkurës pa formë, të krijojnë idenë e dimrit, do të kesh shumë vap në rast se të përdor një çantë e natyre. Këto ishin edhe 5 fotot, ndryshe 5 trende që nuk janë më in, edhe duhet t'i largoni nga garderoba juaj urgjent, po urgjent. Jonas Blue dhe William do të vinë me Mama. Tani do të sjell një cover song po bashku me këngën në versionin cover, do ndaj një informacion shumë interesant me gjithju. Po hajt njerë të bëjmë detyrat të shtëpisë, le të sjellim emailin poshtë ekranit dhe pastaj do ndaj shumë gjëra interesante për të fundit. Fandetin tv.al, ky është emaili ku jeni masivisht të mirëpritur të na shkruani, të na nisni një cover song, një këngë tuaj që e keni kënduar për çevin tuaj dhe në versionin tuaj. Asgjë e bërë me shumë dashuri nuk është gabim në këtë botë, kështu që mund na nisni që ne ta ndajmë me gjithë shikuesit edhe audiencën e Fandej. Tani, postoj vëmendje natyrisht tek cover songi i ditës sot me që është kënga më e fundit e Shawn Mendes, There's Nothing Holding Me Back, që vjen nga boysbandëve që janë absolutisht më të famshmit në tregun atyre që bëjnë cover song dhe që sjellin këngë në versionin e tyre. Po dini kush është ironia e fatit? Edhe vetë Shawn Mendes, artist shumë i ri në moshë, talent madje, multitalent, e ka nisur duke bërë cover song dhe duke i aploduar këtë këngë në kanalin e tij në YouTube. Madje Shawn Mendes në kohën kur ishte një artist i cili bënte covera, adhuronte Boys Avenue edhe ishin shembull dhe idhulli i tij në një farë mënyre. Në ditën e sotme, tani që ai është bërë një yll ndërkombëtar i njohur masivisht, rolet kanë ndryshuar dhe janë Boys Avenue ato që marrin këngë të Shawn Mendes dhe i bëjnë cover në mënyrën e tyre. Gjithsesi mbeten më të mirët. Ne i shohim tani. Sa po na vjen ndërmend Parisi, gjithë mendojmë për njeriu në zemër, se dhe më kështu i ka dalë nami tani që është vend për të dashuruar. Nuk i ka dalë, po është vend për të dashuruarit. Sa mujra mjalti mund të bëhen atje, apo propozime të famshme dashurie. Po kur bëhet fjalë për një treshe muzikore të tipit Machine Gun Kelly, Quava apo T.Y. Dolla $ign, edhe ndezin Parisin dhe jo në versionin apo në formën e dashurisë, sepse kjo është edhe kënga e tyre më e fundit, që ne sot e cilësojmë dhe e quajmë si Hot of the Day, Trap Paris. Ky është titulli i këngës së sjell nga treshja e re për secili më interesant se tjetri. Këngë tjetër deri tani i ka kaluar 5 milion klikime dhe ky është tregues i suksesit të këngës në fjalë. Shumë e këndshme edhe fani mate dhe ju bën që ta shikoni Parisin një tjetër koncept dhe nga një tjetër prizë dhe jo nga i përhershmi që ne mund të kemi parë gjithashtu. Okej, nuk do ta zgjasim, është një këngë shumë verore, prezumohet të jetë edhe kjo futet në startin e fuqishëm dhe në luftën e famshme gjitha personazhet edhe këngëtarët bëjnë për të patur hite verore, kur ta ketë verën në dorë gjithmonë. Një ndër precedentët janë edhe treshje në fjalë nesër tani me një këngë në Paris dedikuar Parisit.
Unë nuk e di si na kishte shpëtuar ne pa u marrë një çik me dallavere dhe me lidhje dashurisë që ka patur Britney Spears. Se koti ka dalë Nami Taylor Swift që ka një listë të stërgjatë për lidhjet e dashurisë të mundshme që ka patur, se dhe Britney Spears i bën një konkurrencë interesante për këtë të fundit. Gjithsesi unë vazhdoj ta them më mirë se mund ta dinë komshiet e Britney Spears, nuk e dim ne, po le të tentojmë në një farë mënyrë grafikat ku ne numërojmë lidhjet më të famshme mediatike të Britney Spears do të vinë tani. Britney Spears në ditën e sotme është plot 35 vjeç e njihet kështu për 25 lidhje dashurie. Së pari e kemi njohur botërisht në marrëdhënien e saj me Justin Timberlake, ishin shok që fëmijët teksa të dy ishin pjesë e Disney. Në 99 lidhen që duan bashkë për 2 vite derisa këngëtarja trastoi në 2002 dhe që prej atij momenti gjithçka mori fund. Pas kësaj lidhje pati shumë lidhje të shkurtra dhe të dështuara. Në 2004 u fejua me kërcimtarin Kevin Federline, brenda 2 viteve u martuan dhe sollën një jetë 2 fëmijë kështu. Për fat të keq, viti 2007 solli divorcin për dyshën në fjalë. Në post njëjtin vit, gjatë kohës ku këngëtari ishte në gjendje të keqe mendore, u njoh me paparacin Adnan Kalib, i cili shkonte pas për të patur thjesht disa foto, qëndruan së bashku për 2 vite dhe gjatë asaj kohe Britney ishte në fazën e saj më të keqe të jetës. Në 2009 u njoh me agjendin e talenteve Jason Trawick, me të cilin në 2013 u fejuan dhe shumë shpejt planifikuan edhe Jason u bë dhe pjesë e klipit kriminal të këngëtares, për fat të keq disa muaj pas fejesës u ndan. Momentalisht, sikundër që shpëllojnë lajmet, e kemi parë Britney super të dashuruar me modelin në fjalë Sam, i cili ka një mbiemër shumë të komplikuar dhe nuk po ja them. E kam përfolur shumë që modeli do të thjesht fam, po Britney po e shijon këtë marrëdhënie dhe ne jemi klumpë për këtë fundit. Se gotë e fundit çdo lidhje dashuri që numëroni thonim momentalisht personazhi është single, momentalisht është single është momentalisht etj etj, kështu që Britney nuk është single, edhe mund flejmë rehat me këtë. Ne do ta sillim tani Britney Spears me një ndër këngët e kësaj të fundit, një këngë e cila e solli sërish në vëmendjen e industrisë muzikës, ishte bashkëpunimi me Tinashe me Slumber Party. Absolutisht gjëja më e bukur dhe më sublime në këtë botë është familja. Po të krijon familje vetëm në ambientin e shtëpisë, mund të krijosh familje edhe të dy gjithmonë apo të tretë kështu me radhë edhe në ambientin e punës, në shkollë apo edhe ku shpenzoni një pjesë të mirë të ditës. Një pjesë e rëndësishme e jetës janë të gjesh mikun tënd më të mirë të mundshëm, gjysmën tënde më të çmendur e të tjerë të tjerë. Është vërtetuar shkencërisht të kesh një mik të ngushtë, është një ndër arritjet më të mira në këtë botë edhe të bën të dihesh akoma më komod edhe më mirë, pse jo. Ja disa fakte pse është kaq e rëndësishme të kesh një shok, mund të jetë shumë i mirë dhe mund të jetë i çmendur sa në nivelin tënd, sepse shoqëria definitivisht të shton gjithmonë më shumë buzëqeshjen. Mospatja e miqve mund të jetë e dëmshme edhe për shëndetin tuaj. Është aspekti i shoqërisë ajo që mban edhe një martesë ashtu të vazhdojë, sepse shokët tanë më të mirë janë absolutisht si ne dhe kanë ato supportin edhe brainwashin më të mirë të mundshëm që mund të bëjë dikush. Truri juaj do të reagojë njësoj si atëherë kur ju jeni në rrezik, edhe në kohën kur është në rrezik miku juaj i ngushtë. Është vërtetuar shkencërisht në shoqëri e mirë të heq stresin. Miqtë e ngushtë kanë aftësinë, nuk e di sa e din, unë nuk e di aftë për shembull. Kanë aftësinë që të shpërndajnë 1% të ADN-s tek njëri tjetri. Miqtë tuaj ndikojnë shumë edhe në peshën tuaj, do thonë ju si mund të bëhet kjo, dhe në rast se për shembull Fationi ha shumë shëndetshëm, duke qenë non stop me njëri tjetrin, do ha dhe unë shëndetshëm. Po unë fast food mëngjes drejt darkë, do ha edhe ti se nuk e ku të shkosh. Miqtë, shoqëria është si njohja e emocioneve të bebeve, para se fillojnë të ecin apo të flasin, kështu që një arsye e mirë për ta mbushur jetën me njerëz që u doni, me miq të mirë, me dashuri dhe aventura shumë të bukura, sepse askujt nuk i garantohet e nesër. Mira, do ndalojmë tani tek një tjetër këngë gjithashtu depërton emocion dhe dashuri pafund. Është Shakira me Me Namoro. Do të flasim tani për një personazh shumë interesant si për ta prezantuar këtë të fundit. Është një artist, artist shqiptar, 28 vjeç të ditën që flasim, gashi një jetë artistikisht. Kam edhe një pjesë të mua se njohin, nga sidomos shqiptarët e Kosovës se njohin edhe njohin mjaft mirë. Bërë shumë i famshëm për publikun shqiptar me një single që e solli në bashkëpunim me Adelina Ismaili, këngë e dëgjuar në Amerikë, ku edhe gashi jeton në Brooklyn, Mësak është 28 vjeç ditën e sotme. E sillim edhe me foto për t'i prezantuar një personazh i cili sapo është bërë pjesë e ka nënshkruar kontratë me labelin Rock Nation, që është edhe labeli i të madhit Jay-Z, që është një peshë e rëndë në muzikën hip hop. Teksa shohim dhe foto, zbulojmë fakte të tipit gashi. Emri të cilit është Labinot Gashi, është njohur ndryshe si thjesht Gashi, është kosovar për nga origjina shqiptar i Kosovës, një këngëtar i cili jeton në Brooklyn në New York, 27 vjeç ditën e sotme, i cili është njihet për marrëdhënie pune që ka edhe me French Montana apo me DJ Snake. Një foto e tillë në Twitter ka bërë që gjithë njerëzit të kthejnë syt nga Gashi për të faktin se sipas zhurmë ka nënshkruar kontratë me Rock Nation, që është labeli
i Jay-Z, i cili ka patur edhe ka nisur edhe ka ndikuar në sukses me të Rita Orës, të Rihanna dhe shumë personazhe, sepse ai ka një brand që do të madh në industrinë e muzikës. Kam edhe këtë ditë një arsye më shumë për të kthyer syt nga gashi, artisti i cili prej vitesh shiton dhe ka produksione të këndshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne do ta sjellim tani për ta njohur më mirë me një ndër këngët e tij. Do të flasim tani pak fare edhe për Rita Orën, për zhvilluar diçka që mbase pjesë dërmuese nuk e dini sa i takon kësaj të fundit. Është rikthyer në muzikë me Your Song, me zipresim edhe klipin e kësaj të fundit. Shumë e preferuar absolutisht, ne kemi pritur të dalin e saj, rikthimin e saj në produksion muzikore. E nisi është artistja le të themi është e para shqiptare që debuton në tregun muzikor ndërkombëtar dhe kjo na ka bërë shumë të lumtur. Sikundër e dim që e lindur në Shqipëri, po që është nisur që e vogël dhe ka jetuar në Londër, është bërë pjesë në fëmijëri e disa produksioneve kinematografike si aktore me disa role të vogla. Po kur t'ja merrte mendje që Rita Ora kishte ndër personazhet e Harry Potter. Askush nuk e dinte, jam e bindur. E kemi zbuluar nga një video e një fansit të Rita Orës i Lek, kishte kapur këtë fragmente, kishte postuar në rrjetet sociale, teksa bonte tage gjëra pa fund që kjo të shkonte në mendjen e Rita Orës. Ne kemi tani videon kur Rita Ora duket e vogël shumë tek Harry Potter, vetëm një pjesë e shkurtër edhe është në profil, madje më shumë e shohim. Este trimestre nos centraremos en la tasiomancia o arte de leer las hojas de té. Por favor, cogen la taza de aquel que tenéis al lado. ¿Qué veis? La verdad yace oculta como una frase en el abismo de un libro esperando a ser leída. Ani fansat e Harry Potter do duan akoma më shumë Rita Orën. Ka ide se Harry Potter është një ndër filmat dhe librat që ka pasur fanatik të panumërt edhe të shumë të madje. Do ta sillim tani Rita Orën me I Will Never Let You Down. Është i fortë top 5 i ditës së sotme. Është shumë interesant. Flasim për personazhe shqiptare që njëherë një kohë pat një produksion me si nuk bën rari shumë të famshëm, u shitën shumë kaseta, se shumica në kohën e kasetave. Po tani, a janë kopjuar, a janë marrë me marrëveshje, a janë inspiruar, a janë shqipëruar, ky nuk është muhabeti jon. Janë këngë të marra dikun tjetër dhe nuk janë këngët e tyre. Ndryshe mund t'i quajmë në mënyrë më fantmundshme, ca kopje të vogla. Shohim për kë bëhet fjalë 5 këngë të cilat ekzistojnë dikun tjetër në versionin origjinal. Së pari është Viki me Narogvice dhe Genta me Dridhem. Më saktë, Genta Ismaili ndryshe Uragan në 2012 solli këngën Dridhem ku tregoi dhe aftësitë e saj janë në kërcim. Suksesi ishte i madh sepse kënga ishte e huazuar apo e kopjuar nga këngëtarja serbe Turbofort. Viki dhe titulli i këngës ishte Narogvice që hajde kuptoja se çfarë do thotë. Kënga e publikuar një vit para se dilte kënga e Genta Ismaili. Së dyti, ishte koha kur trendi më i famshëm muzik ishte këngët rumune shqipërohesh apo këngët shqiptare bëhesh në gjuhën rumune. Kjo ndodhi edhe me Alicia, një ndër gocat më seksi rumune, me këngën e saj Karamel dhe me Rovena Stefan me këngën e saj Hey Hey, një këngë e cila ishte absolutisht e njëjta. Hey Hey u publikua në 2006 si pjesa e albumit Llokum, ndërkohë kjo e Alesia sigurisht ishte publikuar disa vite më herët se kënga e Rovena Stefës. Për të kaluar tek më e freskëta, e cila gjithashtu prodhoi një skandal në media, ishte bashkëpunimi i Goldej G dhe dy motrave Koçi, Eni dhe Greta Koçi, këngë e cila u akuzua nëpër media si një kopje e një treshje tjetër bulgare, Oana Radu, Doktor Mako dhe Eli. Titulli i këngës ishte Tu dhe kanë reaguar dhe motrat Koçi ndër të tjera duke akuzuar kompozitorin që nuk i informoi për ekzistencën e këngës në gjuhën bulgare. E katërta do të vijë një tjetër dyshe, është kënga e cila gjithashtu i dha suksesin në 2008 Katy Perryt I Kissed the Girl. Akuzohet kështu Jehona Sopi për një huazim, për një ngjashmëri apo për një kopje të këngës së saj pjesëmarrëse në Top 5 të vitit 2009, këngë me titullin A do plakemi bashk. Dhe në daljen e saj të atij viti në Top 5 pati dhe një ngjashmëri dhe në look dhe në mënyrën e flokëve në krahasim me Katy Perryn. E pesta dhe ajo që do të mbyll është një ndër këngët më popullore të Eurosongut, është Elena Paparizu, i cila fitoi me My Number One në 2005-ën festivalin evropian të vitit, dhe Nora Istrefi pak kohë më vonë, në kohën kur Nora kishte publikuar dhe Pse të du, kënga që i dha suksesin e madh, solli një version shqip të këngës Elena Paparizu. Të paktën ajo është një këngë e kopjuar, por që në klap ai ka shkruar Elena Paparizu version dhe me këtë justifikohemi ne si popull se kjo është gjë e mirë. Do të dalojmë tani tek Fifth Harmony me këngën e tyre të fundit.
Sot në 17:00 do të ndiqni dokumentarin Behind the Music, I cili është bërë tani më pjesë aktive e Tv Albania, ku në fokus ka një personazh të famshëm, një këngëtar I cili ka ndërtuar një karrierë shumë suksesshme dhe ka krijuar influencën e tij në industrinë e muzikës, duke treguar me detaje zanafillin e tij, jetën e tij artistike, ato probleme që mund të ketë patur në jetën e tij personale, çfarë do të gjëra që ka ndodhur përgjatë gjithë karrierës dhe famës internacionale që mund të ketë pasur personazhi në fjalë. Do të vi Behind the Music në 17:00. Do të nis sot për të kaluar dhe për të shoqëruar çdo ditë në 18:00 Alfio me Indriti në kuzhinën e tyre Krim dhe Piper, ku sjellin çdo ditë çunat një recetë kuzhine të bërë me shumë dashuri për gjithë ju. Në 18:30 është Iliri, I cili në këto ditë na duhen lajmet më shumë se asgjë tjetër, do t'ju informoj rreth gjithçka e çfarë ka ndodhur. 30 minuta më vonë do të mund të jeni në shoqërinë e Rudit dhe Mateos me të rejat, me gjëra shumë pikante interesante se kanë patur boll materiale çunat. Geek Room do të vi në orën 8 të darkës, sikur në orën 9 të darkës do të mund të sjellin një film ku në fokus ka dashurinë, domethënë është një film romantik, të gjithë të dashuruar duhet të jenë përpara Tv Albania sonte në mbrëmje. Despacito do të vi tani. Jemi në fund të Fande dhe për ditën e sotme ka përfunduar kështu dhe puntata e kësaj dite, sigurisht e përgatitur me shumë dashuri për ju. Jemi në krye të javës, I bien, fillim të javës, kështu që ju urojmë një javë sa më të mbar, mos u lodhni shumë, kujdes nga vapa, merrni gjërat me sportivitet, pozitivitet dhe bëni mirë duroj dashuri kundrejt gjithë secilit. Ne jemi bashkë dhe mund të jemi në çdo moment të ditës, në çdo të hënë të martë kështu në radhë, në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al, kështu që bëni pjesë jona sistematikisht andej. Nis këtu java, nis dhe formatohet edhe lista e 10 këngëve më të mira shqiptare, kështu që ju jepet në një farë mënyrë mundësia për të votuar këngën tuaj të preferuar në tv.al/top 10. Bëni pjesë jona dhe andej dhe na ndihmoni të krijojmë edhe të nxjerrim dukshëm kush janë 10 këngët më të mira dhe më të suksesshme edhe për këtë javë. Top listë e cila do të lançohet të premte në pjesën e dytë në Fande dhe të dielën në 10 mëngjesit në In Radio 105.7. Kaq kishim edhe për ditën e sotme, duroni dashuri, javë të mbarë. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah.